Miqtë e mi, historia u përsërit sot. Prandaj Partia Demokratike sot ka fituar. Sepse sot kur shqiptarët na shohin bashk, pas gjithë brutalitetin që na është bërë, kur shqiptarët na shohin bashk, pas konflikteve tona të brendshme, kur shqiptarët na shohin bashk, kaq shumë në numër, besimi rikthehet në çdo shtëpi, në çdo lagje, në çdo rrugë, në çdo fshat, në çdo qytet. Por më e rëndësishmja, besimi sot rikthehet në zemrat e çdo shqiptari, në zemrat edhe të atyre 83% të shqiptarëve që djerë sot shikonin si mundësi vetëm largimin nga Shqipëria. Besimi rikthehet sot atyre shqiptarëve që nuk shtyn dot muajin, që nuk mbushin dot shportat me ushqimet më etike, atyre shqiptarëve që nuk sigurojnë dot ilaçet e tyre, atyre që shohin fëmijë të rritën në mjediset më të këqija, që shohin antivlerat që kanë zëvendësuar traditat tona, që shohin shqiptarin e sotëm të formohet dhe ushqehet me veset më të këqija të qenjeve njerëzore. Ju sot ju bësh shqiptarëve dhuratën në të çmuar, dhuratën e besimit, dhuratën e shpresës, por më rëndësishmja, dhuratën e fitores, sepse sot Partia Demokratike dhe opozita është e pandalshme, është gati dhe në këmbë. Me këtë besim që ngjallëm sot, ne ndryshuam rrugën e fatit, rrugën e Partisë Demokratike dhe opozitës nga sot ndryshoi, rrugën e zgjesimit të opozitës që ishte llogaritur. Ne sot kemi rrugën e fitores, rrugën e fatit të Shqipërisë nga sot ndryshoi. Nga rrugë e shpopullimit, Shqipëria sot është në rrugën e shpëtimit. Kjo është forcë e besimit. Me këtë forcë, urzua shtatorja e diktatorit. Me këtë forcë urzojnë shtatorët e tyre të gjalla. Me këtë forcë rezistohet çdo sulm. Me këtë forcë fitohet në çdo zgjedhje.